Një 40 vjeçar ka ndëruar jetë në shtëpinë e tij në Durrës, ndërsa familjarët kanë denancuar mjeken që i ofroi trajtim mjekësor, duke e akuzuar për mjekim të pakujdesshëm. Për këtë arsye, policia ka nisur hetimet për shtetasen me iniciale PK, 47 vjeçe, e cila akuzohet për veprën penale mjekim i pakujdesshëm. Sipas policisë, specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Shijak proceduan penalisht për veprën penale mjekim i pakujdesshëm shtetasen me iniciale PK, 47 vjeçe. Panuese në Durrës me detyrë mjeke në spitalin rajonal. Për këtë shtetase ka bërë kallëzim shtetasi me inicialet EM, 31 vjeç, pasi dyshohet se ka ndjekur në mënyrë të pakujdesshëm vëllain e tij, shtetasin me inicialet EM, 40 vjeç, i cili ka ndëruar jetë në banesë. Grupi hetimor vijon punën për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Materialet i kaluan prokurorisë për veprimet të mëtejshme.